Shpresoj mos peshoj shumë, po. Ky është shalli me të cilin drejtori i përgjithshëm i Partizanit Olsi Rama zyrtarizoi si trajnerin më të ri të kuqve Ilir Dajën, duke zbuluar përpara mediave gjithashtu se kërkesa kryesore e trajnerit nuk ka qenë një futbollist që shënon 20 gola në sezon, por një fush me barë natural në mënyrë që skuadra të realizojë seancat stërvitore, ndërsa vetë trajneri, i cili ishte i ulur pranë tij, tregoi se pret që ky projekt realisht të jetë afatgjat. Gjatë këtyre viteve pothuajse projektet kanë qenë pragmatiste sot për sot. Shikoj që nga investimi që është bërë në klubin Partizani, këto projekte nuk janë më pragmatiste, por shikohen më lart. Shpresojmë që të jetë një bashkëpunim sa më afatgjat. Sigurisht unë kam folur shumë më tepër me presidentin Demi. Ne e bërë një takim të tre me dëshirën e presidentit, një prezantim edhe një takim shumë miqësor. Dhe në fakt është për të admiruar që në vend që të thotë më merë një lojtar sulmues që të bëjë 20 gola, thotë ja, unë dua fushën me barë dhe lojtarët aty do të përmirësohen dhe do t'jave maksimum. Në vijim, trajneri Daja foli për objektivat me Partizanin. Ndoshta do dalim me një objektiv më konkret në momentin e startimit kampionatit kur tjetë formatuar i gjithë ekipi. Shu që po t'i marim gjërat hap pas hapi, ndoshta do ishte më mirë sa të mendonim atë objektivin në afat gjatë në fund fare, pa kaluar këto objektivat afat shkurte. Në fund, një koment për Mercaton. Nuk jam trajneri tipit me trajner menager, si që ka futbolli anglez. Jam e përmënda që qelësi i suksesit është bashkëpunimi. Jam për një vendim kolegjal, po sigurisht që prezent do jetë edhe vota ime dhe e kemi diskutuar edhe me drejtorin që do ketë peshën kryesore.